One of the most important terms in all the Bible is the word Israel. And most believers do not know why Israel. And I'm speaking both the land and the people. Why Israel is so vital. It is foundation. Një nga termat më të rëndësishëm në Bibël është fjala Izrael. Dhe shumica e besimtarëve nuk e dinë sepse Izraeli dhe e kam fjalën si për tokën, ashtu edhe për popullin. Pse Izraeli është kaq thelbësor? Është themelor në lidhje me vullnetin e Perëndisë, qëllimet e Perëndisë dhe Izraeli është i lidhur me themelimin e mbretërisë së Perëndisë. Dhe nëse do t'ju bëja një pyetje, ku në Bibël duhet të fillojmë të kërkojmë për të gjetur se ku vërtetohet në shkrim kjo që sapo thash? Do të ishte libri i Romakëve. Duke patur këtë parasysh, merrni Biblën dhe le të shohim bashkë letrën e Palit drejtuar Romakëve kapitulli 9. Por përpara se të fillojmë, dua të ndaj me ju se tre kapitujt e ardhshëm, Romakëve kapitull 9, 10 dhe 11 janë kapitujt thelbësor. Nëse i kuptoni siç duhet këta tre kapituj, do të pajiseni me njohuritë që ju nevojiten për të kuptuar pjesën tjetër të shkrimit. Me fjalë të tjera, këta tre kapituj janë themelor. Ato na japin këndvështrimin e duhur për të kuptuar vullnetin e Perëndisë, se si do të realizohet vullneti i Perëndisë dhe ajo që është më e rëndësishme, se si të bëhemi pjesë e vullnetit të Perëndisë, duke i shërbyer Perëndisë, duke i u bindur Perëndisë dhe për të qenë pjesë e punës së Zotit. Pasi e kemi sqaruar këtë, merrni Biblën dhe shikoni në këtë vend, në librin e Romakëve kapitulli 9. Gjëja e parë që do të shohim është se Pali po flet të vërtetën. Dhe ai është shumë serioz për sa i përket kësaj teme. Prandaj, shpresa ime është që të bashkohemi me Palin për seriozitetin e kësaj çështje dhe që të kemi të njëjtën mendje me Palin në lidhje me këtë. Me fjalë të tjera, ajo që është e rëndësishme për Perëndin duhet të jetë e rëndësishme edhe për ne. Pali thjesht është shumë i përkushtuar për atë për të cilën do të flas, sepse ai e di që kjo është themelore në lidhje me vullnetin e Perëndisë. Pali bie dakord me Perëndin. Dhe nëse jeni të zgjuar, edhe ju do të bini dakord me Perëndin. Dhe vetëm mënyrë për ta bërë këtë është të përqafoni të vërtetën e këtij libri. In other words, what is important to God ought to be important to us. Paul is simply very committed to what he's going to be speaking about because he knows it is foundational in regard to God's will. Paul agrees with God. And if you are wise, you're going to agree with God, and the only way to do that is to embrace the truth of this book. So, Romans chapter 9, beginning in verse 1. Pra Romakëve kapitulli 9, duke filluar nga vargu i parë. Unë them të vërtetën në Krishtin. Pra, e vërteta, kjo është një tjetër fjalë shumë rëndësishme. Duhet të kuptoni se e vërteta biblike gjithmonë është e lidhur me vullnetin e Perëndisë. Prandaj, ajo që Pali do të na thotë në këtë pasazh përfshin vullnetin e Perëndisë. E lexojmë sërish. Unë them të vërtetën në Krishtin. Nuk gënjej. E përsëris. Vetëm në këto pak fjalë mund të shohim diçka. Mund të shohim se Pali është shumë serioz për atë që thot më pas. Unë them të vërtetën në Krishtin. Nuk gënjej. Dhe jep dëshmi me mua ndërgjegja ime me anë të frymës së shenjtë. Pra Pali po thot, për atë që po ndaj me ju, ndërgjegja ime jep dëshmi me mua bashkë me frymën e shenjtë. Është një rëndësie tepër të madhe fakti që Pali përmend frymën e shenjtë. Pse kështu? E po nëse do ta pyesni veten se cili është vendi i parë në Bibël kur kemi një referencë për frymën e shenjtë dhe në këtë pasazh citohet si fryma e Perëndisë. Sigurisht e kam fjalën për librin e zbulesës, kapitulli i parë. E kam thënë shumë herë se kur Perëndia krijoi qejt dhe tokën dhe lexojmë në kapitullin e parë të Zanafillës, vargun e parë shohim diçka. Shohim se Perëndia e krijoi botën dhe thot se ajo ishte tohu va vohu, që do të thot pa trajt dhe e zbrazët, që nuk mund të apërmbushte qëllimin e saj, që i mungon të regulli, që kërkon Perëndia. Prandaj, bota ishte në një gjendje të pashpres. Por, qëfar ndodhë? Nëse do të vazhdoni të lexoni, do të zbuloni, Roh Elohim Mera Hefet Alpone Hamai, që do të thot, dhe fryma e Perëndisë fluturonte, pra po lëviste, mbi sipërfaqen e ujrave. Dhe për shkak të pranisë së frymës së shenjtë, ajo që shohim të ndodhë më pas, është se Perëndia fillon të flasë. Pra përmes frymës së Perëndisë dhe përmes fjalës së Perëndisë, filloi ndryshimi. Një ndryshim që i pëlqeu Perëndisë. Dhe ajo që ndodhi, është se përmes frymës së Perëndisë dhe fjalës së Perëndisë, krijimi i Perëndisë ndryshoi. Filloi të ketë rendin e duhur, një rend që pasqyronte qëllimet e Perëndisë dhe vullnetin e Perëndisë. E njëjta gjë është e vërtetë edhe për jetën time dhe jetën tuaj. Jeta jon do të jetë bosh, do të jetë e zbrazët dhe nuk do të pasqyrojë gjërat dhe të bëjë gjërat që Perëndia do që të bëjmë. Pra, vetëm përmes fjalës së Perëndisë dhe frymës së Perëndisë
Fryma së Shenjtë, vetëm fjala dhe fryma së bashku na drejtojnë, na udhëzojnë dhe ndikojnë në ne. Vetëm atëherë do të mund të nështrohemi ndaj këtyre gjërave që nderojnë Perëndin dhe i japin lavdi atij. Ato gjëra që lidhen me vullnetin e tij. And what happens is through the Spirit of God and the Word of God, God's creation change. It began to have the proper order, an order that reflected the purposes of God, the will of God. And the same thing is true for my life and your life. Our life is going to be empty. It's going to be void. It's not going to be reflecting the things, doing the things that God would have us to do. It's only through the Word of God and the Spirit of God, the Holy Spirit. Only the Spirit and the Word together, leading us, guiding us, influencing us. Only then are we going to be able to be brought into submissiveness to those things that are honoring God, glorifying God, those things that relate to His will. So Paul is speaking here about something. Pra, pali këtu po flet për diçka që lidhet me vullnetin e Perëndisë që përmbushet. Dhe çfarë është thelbësore për këtë? Përgjigja për këtë është Izraeli. Izraeli është thelbësor që të bëhet vullneti Perëndisë. Tani më lejoni t'ju bëj një pyetje. Si do t'i përgjigjeshit këtij testi? Nëse kjo do të ishte pyetja e vetme në test dhe thot kështu: çfarë është e nevojshme që të pajtohet me Perëndin në mënyrë që të themelohet mbretëria? E dini se cila është përgjigja? Izraeli. Derisa Izraeli të drejtësohet me Perëndin, mbretëria e Perëndis dhe të gjitha ato bekime, lavdia dhe premtimet e Perëndis nuk do të bëhen të njohura në plotësinë e tyre. Dhe Pali mendon se kjo është e rëndësishme, dhe duhet të jetë e rëndësishme edhe për ju, ashtu siç është për mua. Le të kalojmë në vargun e dytë ku na thotë: kam një trishtim të madh, ose mund të themi, hidhërimi im është i madh. Pra, Pali jo vetëm që ka një hidhërim të madh, por gjithashtu na thotë dhe një dhimbje të vazhdueshme në zemrën time. Pra Pali është në vuajtje, a i ka hidhërim, është plot me trishtim dhe ky trishtim, këto ndjenja negative janë të pashtershme. Ato vazhdojnë pa pushim dhe nuk ndalojnë. Zemra e tij është e pushtuar prej këtyre. Por për çfarë është kaq i trishtuar ai? Çfarë po ja shkakton atij këto vuajtje dhe këto dhimbje? Këtë do të na thotë pas pak. Le të shohim tani vargun 3. Sepse do të doja të isha vetë anathema. Kjo fjalë, fjala anathema, është një fjalë greke. Kështu shqiptohet në greqisht. Dhe do të thotë që të ndahesh ose të shkëputesh nga. Pali kërkon të thotë diçka. Ai po thotë, do të doja që, disa madje mund të mendojnë se në të vërtetë ai po thotë, dëshiroj që, sepse do të doja, do të ishte vetë i ndarë. Pra, ti ishte anathema. I ndarë nga kush? I ndarë nga Krishti. Mendoni pak për këtë. Kjo është kaq e rëndësishme për të, sa ai është i gatshëm të heqë dorë nga shpëtimi. Pali është i gatshëm që ta kalojë përjetësinë në humnerën e ferit, me vuajtje të vazhdueshme, përgjithmonë dhe për jetë, nëse situata do të ndryshonte. Me lejoni të bëj një pyetje. Çfarë është kaq e rëndësishme për ju? Sa do të ishit të gatshëm të thoshit jo shpëtimit tuaj dhe të zgjidhnit për të shkuar vetë drejt ferit, duke e ditur që asnjëherë, që kurrën e kurrës, s'do mund të dilni dot prej aty. A nuk jeni dakord që duhet të jetë diçka e një rëndësie shumë të madhe? Kjo është tema e këtij pasazhi, që Pali po ndan me ne. Cut off. That is to be anathema. Cut off from who? Cut off from Messiah. Now just think of this. This is so important to him that he is willing to forego salvation. Paul is willing to spend eternity in the pit of hell with ongoing torment forever and ever if the situation could change. Now, let me ask you a question. What is so important to you that you would be willing to say no to your salvation and choose to just walk in to hell, knowing that you could never, ever, ever get out? Would you not agree that it would have to be something of the utmost importance? This is the subject of this passage that Paul is sharing with us. So he says, Pra a i thot, sepse do të doja të isha vet i mallkuar, i ndarë nga Krishti. Pse? Për vëllezrit e mi, për farefisin tim. Disa mund të thoshin të afërmit, për farefisin tim si pas mishit. Pra po thot, si pas mishit, sepse e ka fjalën për familjen e tyre fizike. Pra ata që janë me të vërtet, biologikisht të afërmit e ti. Nuk e ka fjalën për njerëzit që janë vëllezër, për shkak se ndajnë të njëjtin besim. E ka fjalën për ata që janë sipas mishit. E ka fjalën për lidhjen fizike,
dhe nuk po jep kuptim shpirtëror. Po thot se shumë i shqetësuar, që është i hidhuruar, i brengosur dhe plot me trishtim vazhdimisht për shkak të afërmëve të tij. Dhe cilët janë ata? Le të kalojmë në vargun 4, të cilët janë Izraelit. Pra po flet për ata që sot i quajmë populli hebre. Dhe ai është jashtëzakonisht i hidhuruar, ndihet i miruar, ka dhimbje si fizike edhe shpirtërore për Izraelin. Por për çfarë? Për gjendjen e tij shpirtërore. Tani ai do ta bëjë shumë të qartë që po flet për popullin hebre, për ata që vijnë nga patriarkët, dhe më specifikisht për bijt dhe bijat e Jakobit, sepse nuk mund të themi thjesht pasardhësit e Abrahamit, sepse këtu do të përfshihej edhe Ismaeli. Nuk mund të themi as pasardhësit e Isakut, sepse aty do të përfshihej edhe Esau. Vetëm kur të arrim tek ai njeri i mrekullueshëm, tek ai që ishte i perëndishëm. Mos besoni gënjeshtrat e disa teologëve që nuk e njohin hebraishten dhe do t'ju thonë se emri Jakob ose Jakov ka kuptimin i zë vendin ose mashtrues. Sepse nuk është kështu. Termi Jakov, kështu shqiptohet në hebraisht, vjen nga një fjalë Lakov, që do të thotë të ndjek, vi më pas. Të ndjek diçka duke dashur që të arritësh shpërblimin. Dhe ky shpërblim është i lidhur me vullnetin e Perëndisë, me trashëgiminë e Perëndisë, me thirrjen e Perëndisë. Prandaj, Jakobi ishte njëri më i perëndishëm, nuk ishte një mashtrues. Dhe shikoni me kujdes çfarë na thot këtu. Po flet për Izraelitët dhe na thot kush? Dhe pastaj na flet për disa nga gjërat e mëdha që Perëndia i dha popullit hebre. Na flet për birësinë, pra që janë bi të birësuar. Dhe fjala bir në këtë rast nënkupton trashëgimtarët. Ne kemi një trashëgimi, lavdia dhe beslidhja. Beslidhjet e ndryshme që Perëndia bëri me Izraelin në dhjetën e vjetër, dhe shpallja e ligjit, veprat ose shërbimi hynor, dhe premtimet. Më lejoni të them se ka një lidhje të trashëguar mes beslidhjeve dhe premtimeve. Vini re që pali po e ngre lart. Ai po e lartëson faktin se Izraelit ju dha në fillim ligji. Kjo mund të na bëjë që të kemi një ndryshim në standardin që kemi, dhe të kuptojmë se për çfarë flet në të vërtetë dhjata e re. Këto janë gjërat që pali thotë se janë më të rëndësishme, që këto janë ato që Perëndia i dha Izraelit si përfitim. Dhe më pas vazhdon të thotë se si ka dhënë vetëm veprat hynore dhe premtimet. Being sons, adopted as sons. And that word son, in this case, speaks about an heir. We have an inheritance. And the glory, and the covenants, the various covenants that God made with Israel in the Old Testament. And the giving of the law, and the work or the service, and the promises. Now let me say that there is an inherent connection between the covenants and the promise. And notice that Paul is elevating. He is exalting the fact that to Israel was given first the law. Now, that may cause us to have a change in our paradigm and understanding what the New Testament really speaks of. So these are the things that Paul says. Por dëgjoni se çfarë na thot në vargun 5. Të tyre janë edhe etrit, prej të cilve rrjedh sipas mishit Krishti. Disa na ndihmojnë duke na thënë, prej të cilve ka ardhur dhe Krishti. Pra Krishti erdhi si pasardhës i popullit hebre. Është shumë e rëndësishme që ta kuptojmë këtë. Por duhet jemi të kujdesshëm, sepse dim dhe diçka tjetër. Yeshua, Jezusi i Nazaretit, ai është i përjetshëm. Nuk ka patur kurrë një periudhë kur ai nuk ka ekzistuar. Ai është i përjetshëm. Pra shumë kohë përpara Abrahamit, shumë kohë përpara patriarkëve, shumë kohë përpara se të ekzistonte kombi e hebre, Yeshua ekzistonte. Por në një mënyrë të planifikuar, sipas profecive, Perëndia, dhe ky është vullneti i tij, Perëndia sovran bëri që Krishti të vinte në mish. Ai mori trajt njerëzore, u mishërua, kur u ngjis përmes frymës së shenjtë në barkun e Miriamit, që është Maria. Ai erdhi në këtë botë si hebre. Dhe kjo është ajo që Pali po thot në lidhje me këtë. Pra, prej të cilëve rrjedh sipas mishit Krishti. Pra ai veshi mishin, ai erdhi në mish përmes shtëpisë së Izraelit, dhe për të qenë më specifik përmes fisit të Judës. Le të vazhdojmë të lexojmë pjesën e fundit të vargut 5, i cili është për mbi çdo gjë. Pra Krishti është mbi çdo gjë. Dhe këtë mund ta kuptojmë edhe që ai është gjithashtu Perëndia i bekuar. Na thot se është Perëndia i përjetshëm. Perëndi i bekuar për jetë. Amen. Pra, shohim mënyrën se si funksionon gramatika e gjuhës greke. Na flet për Perëndin, na flet për birin e Perëndis, Mesia Yeshuan. Shohim edhe konceptin për gjithmonë në përjetësi. Dhe shohim dhe natyrën hynore të Perëndis të Yeshua, që këtu na thuhet se janë një. Pra, është një pasazh i rëndësishëm që na flet për hynin dhe trinitetin.
who being above all. Now, Messiah is above all, and we could understand this. He is also the blessed God. It speaks to the eternal God, the blessed eternal God forever. Amen. So we see in the language and how the Greek grammar works that it speaks about God. It speaks about the Son of God, Messiah Yeshua. And we see the concept of into eternity forever. And we see the divinity, God and Yeshua being spoken of here as one. So it is a great passage that speaks to the divinity and to the Trinity. Now look at verse 6. Verse 6, a foundational text. Tani le të shohim vargun 6. Vargu 6 është një varg themelor, por kjo nuk do të thotë se fjala e Perëndis raposht. Shumica Bibleve e thonë ka dështuar ose është anuluar. Kuptimi drejt për drejt është bie poshtë. Pra ai na thotë, mos mendoni këtë. Nuk është se fjala e Perëndis ka dështuar, ose ka rënë poshtë, ose është anuluar. Pse? E po, kujtoni se pali është i hidhuruar për diçka. Dhe për çfarë është i hidhuruar? Është i hidhuruar në lidhje me gjendjen shpirtërore të Izraelit. E kam fjalën për Izraelin në kuptimin e përgjithshëm, që në një masë të madhe, shumica e popullit hebre nuk ka besuar në Ungjill, ashtu si pali. Pra kemi dishepujt që ishin të gjithë hebrejnë, kemi shkruesit e shkrimeve, të gjithë hebrejnë, përfshirë dhe Lukën. Dhe ajo që shohim këtu është se, edhe pse kemi një mbetje të vogël të popullit hebre që kanë përqafuar vërtet Ungjillin, shumica nuk e ka përqafuar. Dhe për shkak të kësaj gjendje shpirtërore të Izraelit, pali është i hidhuruar. Pse? Sepse ai di diçka. Ju kujtohet testi? Vetëm kur Izraeli të ripajtohet me Perëndinë. Si do të ripajtohet Izraeli? Ka vetëm një plan për ripajtim, që është Ungjilli, përmes besimit në veprën e Mesias. Dhe ai e di që shumica e popullit hebre në kohën e tij, por e njëjta gjë është e vërtetë edhe sot, për fat keq, nuk janë të ripajtuar me Perëndinë e Izraelit. Dhe prandaj, ai është i hidhuruar. Ai ka një trishtim të vazhdueshëm dhe është i gatshëm që të heqë dorë edhe nga shpëtimi i tij, nëse do të ishte e mundur në mënyrë që të vinte ky ndryshim. Le të shohim sërish në vargun 6. Na thot, por kjo nuk do të thotë se fjala e Perëndis raposht. Tani dëgjoni pjesën e dytë të vargut 6, që është shumë i rëndësishëm dhe kjo do të na ndihmojë që të kuptojmë termin Izrael. Ai thot, sepse jo të gjithë që janë nga Izraeli janë Izrael. Mund të jemi të sigurt për diçka. Pali në këtë pjesë të vargut 6 e përdor termin Izrael 2 herë. Dhe do t'ju sugjeroja se është e pamundur që këto të dyja përdorime të kuptojmë në të njëjtën mënyrë. In order to bring about this change. So look again at verse 6, he says, but not as that the word of God has fallen. For, now look at this last part of verse 6, a very important, and this is where we come to understanding the term Israel. He says, for not all the ones from Israel, these are Israel. Now, we can be assured of something. Paul, in this part of verse 6, uses the term Israel twice. And I would suggest to you that it is impossible to understand them in the same way. That is why there is two biblical definitions for Israel in this passage. Now, let me share with you... Kjo është arsyeja sepse kemi dy përkufizime biblike për fjallën Izrael në këtë pasaj. Më lejoni të ndaj me ju një pikë tjetër. Përpara se të diskutojmë këtë pjesë të vargut 6, dua të them se termi Izrael është një term për mbretërinë, që do të thotë se ku përmendet Izraeli, do të shihni degëzime dhe nënkuptime për mbretërinë. Mund të mësoni një parim për mbretërinë, mund të mësoni një të vërtetë për mbretërinë, por gjithmonë në Bibël, sa herë që përmendet Izraeli, do të ketë një lidhje me mbretërinë e Perëndisë. Pra Izraeli është një term që përdoret për mbretërinë. Vini re se çfarë na thot këtu. Me lejoni që të lexoj me kujdes dhe në mënyrë të drejtë për drejtë këtë pjesë të fundit, ku na thuhet, sepse jo të gjithë që janë nga Izraeli, janë Izrael. Por çfarë kërkon të na thotë kur flet për termin Izrael herën e parë që na shfaqet në këtë pasazh? E ka fjalën për Izraelin si popull hebre. Kur e përdor në emrin Izrael, mund t'jeni duke folur për tokën, por mund t'jeni duke folur për popullin e Izraelit. Dhe këtu po flitet për pasardhësit, dhe pali do të na i bëjë të qartë këtë pas pak, për pasardhësit fizik të Jakobit. Dhe ai po thotë se jo të gjithë pasardhësit fizik të Jakobit, jo të gjithë nga populli hebre janë Izrael. Por çfarë kërkon të na thotë kur përmend Izraelin për herë të dytë? E po, kujtoni se Izraeli është një term që përdoret për mbretërinë. Dhe ai po thotë se
Dhe këtë do të na i thotë edhe me fjalë të tjera dhe në një mënyrë tjetër. Por me këtë term do të na thotë se jo të gjithë. Jo çdo individ hebre është person i mbretërisë, që do të thotë se jo çdo individ hebre do ta gjej veten në mbretërinë e Perëndisë. Por pse ndodh kështu? E përsërisë. Duhet ta sqarojmë këtë, që jo çdo individ hebre do të jetë në mbretërinë e Perëndisë. Pra, një individ i mbretërisë. Not all or every Jewish person is a kingdom person, meaning not every Jewish person is going to find themselves in the kingdom of God. Why is that? Well, again, we have to have that in place. Not every Jewish person is going to be in the kingdom of God, a kingdom person. He says, nor that they are the seed of Abraham. Now, the seed of Abraham is a specific term. The seed, it can, as Paul says in Galatians 3:16, the seed of Abraham relates to Messiah. But it's also related to those who have the faith. Pastaj na thot, as sepse janë pasardhës të Abrahamit. Pasardhja e Abrahamit është një term specifik. Pasardhja, siç e thot Pali te Galatasve 3:16, që pasardhja e Abrahamit lidhet me Mesian, por gjithashtu lidhet me ata që kanë besimin e Abrahamit, ata që janë mbajtur fort pas premtimeve të Abrahamit. Dhe pastaj thot, vetëm se janë nga Izraeli, pra që janë hebrejnë, zdo të thot se janë pjesë e pasardhjes së Abrahamit, sepse na thot, as sepse janë pasardhës të Abrahamit, janë të gjithë bi, por në Isakun do të quhet pasardhja jote. Por pse Isaku? Sepse Isaku ishte biri premtimit. Isaku ishte ngjitur nga Perëndia në mënyrë të mbinatyrshme, që do të thot se ai e kishte bërë realitet këtë. Pra jo të gjithë bitë e Abrahamit, edhe këtë e përmendëm, Ismaili nuk ishte biri premtimit. Prandaj vetëm besimi në premtim do të lejonte Ismailin dhe këdo tjetër që të ishte pjesë e premtimit. Por vetëm të qenit pasardhës, pasardhës fizik i Abrahamit, që do të thot se jo të gjithë fëmijët, jo të gjithë pasardhësit fizik të Abrahamit, janë fara Abrahamit dhe individ të mbretërisë. Pse? Për shkak të premtimit. Le të shohim çfarë na thot vargu 8. Do të thot çfarë? Ja se çfarë do që të kuptojmë. Që nuk janë bijtë e Perëndisë ata që lindin prej mishi. Pra, jo këta. Nuk janë bijtë e Perëndisë ata që lindin prej mishi, por vetëm bijtë e kujt? E premtimit. Perëndia e tha këtë premtim dhe vetëm ata që besojnë tek ai premtim do të numërohen. Do të quhen bijtë e Abrahamit, fëmijë shpirtëror, fëmijë të mbretërisë, ata që janë fara e Abrahamit. E përsëris, ai thot, por vetëm bijtë e premtimit numërohen si pasardhës, fëmijë të premtimit. That are going to be numbered, accounted for as children of Abraham, spiritual children, kingdom children, those who are the seed of Abraham. Again, he says, but the children of the promise, these are reckoned or accounted for the seed, the children of the promise. And now God's going to say how that came about. He's going to reveal the promise to us. He says, for the word of this promise. Dhe më pas Perëndia do të na thotë se si ndodhi kjo. Do të na zbuloj premtimin. Na thotë, sepse kjo është fjala e premtimit. Pra fjala e premtimit është, në këtë kohë do të vi. Ky është një citim nga libri Zanafillës. Dhe për atë që po thotë Perëndia është shumë thelbësore që t'i kushtojmë vëmendje gjuhës së përdorur. Perëndia po thotë, ekziston një premtim për mbretërinë. Dhe ky premtim ju bë Abrahamit dhe pasardhjes së tij. Por jo vetëm pasardhjes së tij fizike, dhe të qenit vetëm pjesë e pasardhjes fizike të Abrahamit, nuk do t'ju futë në mbretërinë e Perëndisë, sepse s'është diçka që ka të bëjë me të natyrshmen, por me premtimin e Perëndisë. Dhe Perëndia do të bëjë diçka të mbinatyrshme. Çfarë është kjo? Sara, që ishte e moshuar, që ishte shterp, dhe shkrimi na thot, siç e pam më herët gjatë studimit Romakëve, barku i saj ishte pa jetë. Dhe ajo që bëri Perëndia, askush tjetër, sepse askush tjetër nuk mundej, ishte që Perëndia i solli jetë barkut të vdekur të Sarës. Pra, sjellja në jetë nga vdekja është një referencë dhe na drejton te ringjallja. Dhe ringjallja është një fjalë për fitoren, por fitoria është edhe një fjalë që lidhet me mbretërinë. Zakonisht, kur fjala ringjallje apo një referencë e saj na shfaqet në shkrim, nën kupton mbretërinë. Pra, ajo që Pali mendon se ky është një mendim i mrekullueshëm dhe shkruan, sepse kjo është fjala e premtimit që Perëndia ka bërë në këtë kohë. Pra, në këtë periudhë, në kohën e duhur, në kohën e Perëndisë. Pastaj thot, do të vi,
Kjo është e rëndësishme, sepse Perëndia po lëviz. Perëndia do ta përmbush premtimin e tij. For this word of promise, God made it. According to this season, the right time, God's timing. He says, I will come. Now, that's important because God is moving. God's going to fulfill his promise. And ultimately, God came in the person of Messiah, Jesus of Nazareth. He did the work, and I have good news. Dhe në fund, Perëndia erdhi në personin e Mesias, të Jezusit të Nazaretit. Ai e bëri këtë, dhe kam lajme të mira, dhe tashmë e ka përmbushur veprën e shpengimit, në mënyrë të plotë, të rësore dhe të mjaftueshme, kur ishte në kryq. Ai bërtiti me zë të lartë, u krye, dhe kjo vepër u përmbush, dhe kemi prova që u përmbush në mënyrë të përsosur përmes ringjalljes. Fakti që Perëndia ringjalli Mesian prej së vdekurit, na tregon se vdekja është mundur. Nuk ekziston më gjëmba e vdekjes, por kemi fitore. Ky është shpëtimi, fitore mbi vdekjen. Vdekja është e lidhur me mëkatin, dhe kjo është zgjidhur tashmë, dhe u bë me anë të ardhjes së Mesias. Pra, kemi një referencë, një paradigmë në Tora, ku shkrimi thotë: Në këtë kohë do të vi, Perëndia sulli përmbushjen e premtimit të ti. Dhe cili është ky? Dhe Sara do të ketë një birë. Biri është premtimi. Pra, në të njëjtën mënyrë që lindi Isaku, në mënyrë të mbinatyrshme, për të përmbushur fjalën e Perëndisë dhe planet e Perëndisë, duhet të kuptojmë dhe që Mesia erdhi sipas premtimit për të përmbushur vullnetin e Perëndisë. Dhe kur besojmë te kjo, nuk ka rëndësi gjendja fizike, por fryma. Kur besojmë te kjo, ne do të marrim premtimin. Dhe kjo është arsyeja sepse Pali e kupton që kjo është shumë e rëndësishme. Na përfundoi koha. Shihemi javën tjetër. Shalom. The fleshly condition, it's the spirit. When we believe in that, we will receive the promise. And this is why Paul understands this is so important. Well, I'm out of time. Until next week, shalom.